Mirë e ke, mos marr peshqira. Në fakt mund ta marrim për se ka një aromë kështu interesante, ndoshta s'mund ta përballojsh. Është një aromë kështu lule. Hiç se kam idenë se ku jem të A arë, ke po qenë ama qa ndonjëherë kjo kështu, kjo pishinë Po, kështu është futuristike. turistike. Kujdes. Ja nit. Po na del ne. Për herë parë jam të shku në kësi pishinë e mula. Po, kjo është maqineria e pishinës. Anita, a funksionon kjo pishina, a qa o kjo? O Janit, ku je tu? Kjo... A, Fidan, a e të pa qa o të nga bo Anita? O Janit, Kemi, hundën si e kemi. po. Anita... Anita... Më pëlqen shumë. A do lajmë? Po, hyp ti te kjo, unë te kjo, edhe... A na mban kjo? Mu po ti si. A, po do në gjyks, a në kokë? Po tutna se po gjuna. Si bomb, ti mund t'i vesh si bomb. Si bomba. Pishina që nga shumë e bukur, Anita. A së në ndonjë vend më të mirë ku të mbish? Shive, unë dua t'i tregoj problemet e qytetit tim, se bukurit ja shef ti, ë? Fol. Me nxjerr fjalë. Dua t'i tregoj problemet e qytetit tim, bukurit ja shef edhe ti vetë, apo? Po. Kjo është një ndër problemet. Çfarë problemi është? I kujt është? Çfarë është? Si është? Edhe ne si televizion kemi bërë disa herë kontribute, kolegu ynë Agim Poshka ka bërë një videoklip këtu. Edhe ne vazhdimisht e përmendim këtë vend dhe vazhdojmë ta shijojmë kështu siç është. Pishinën. Shumë i mirë qenka, po një herë kanabizit ndigjoj këtu. Kanabisi po, ka mbet pak, është i përzier me atë erën tjetër, e nder me thanë. Shumë vend i bukur qenka, sinqerisht, u mahnita, u lajtëm. A pi jep një herë edhe ti në gjykë këto, Fidan? Hajde, gjuju, Fidan, laju një herë. A, për qatë në ta mos i marrë pishkirat? Nejse, Anita. A ka pëlqeu, dalje po. këndej shumë pëlqeu, u knaqa. Shazlonet, ku janë, Anita, ku që trihem të rëzitë? Këndej te stadioni. Te stadioni. Stadioni çfarë gjendje është? Stadioni është okej, më thanë që disa këshilltar kishin marrë iniciativë për ta rregulluar, aty e kemi kalu rinin, aty jemi formësuar fizikisht. Shumë Kërko, e fëmijëve. Para një 20-30 vjetëve, me vesh. Po, para Mos një... trego të lej. Po, nuk tregoj. Këtu e ke kalu rinin te ky stadioni. Ke dalë në takim këtu me ndaj dashnore, ja? Ja, këtu e kishim vetëm për aktivitete sportive, ato aktivitete tjera i kishim buzliqeni. Në Buzliqe, a, po shkojmë atje se fort mi kom që mos po nxon ai se nune këtu në Na i struk. kanë zënë, mi na i kanë uzurpu. A na kanë zënë, hajde po shkojmë. Sa bukur, Anita, pamje më të bukur s'kam pat deri sot. Gjithë vendet e bukura i vizitova edhe startin e fillu me pishinën. Pishina qenë ka cop më cop. Tetova City Zakon. Ndoshta do e gjesh edhe emrin tënd këtu dikund. A thua? S'është çudi. Ja ku je, VIP. VIP, ai. Shumë bukur, sa bukur e pas kanë drejtu. My heart's too weak to bear now. Oh, but I won't let you fall between the cracks. Oh, 'cause we are where the bright lights glow. Yeah. We're right where the green grass grows. A ka dhe një vend ku mund shkojmi të bëjmë dezinfektim të këmbëve, Anita? Po, mund t'i dhe mi ndri, mund t'i dhe mi ndiqe. Jo, ndërrimi.